që i ramun dalë edhe i katri, lale. Unë e di, vëllo, së dhe, unë e di vetëm kash, vëllo, që nuk se meritonë, bo, me fitohë vetëm për rreth, vëllo. Ma mjerë të fitohë e lola shoku, se ka dha shpirti në shu, natën, natë të fleta, jo, pak të në karë në kanë i të gati. Ka punuar, por si sheni. Qeda s'ka punuar, s'ka bon prova, s'ka si gjamë, vëllo, thët ka bon shoku, s'ka shërë shoku, shoku lesh. Të shatë, të lujë me dërë, të pjerdë. Flasim realitetin e bo, shtë asja. Ashma normale, për shemë. Se oke, okay, thot kam nevoj, kam nevoj. Dhe na kene nevoj është, se unë si kam tha halet e mija, kur njës me jom. Gjitë, për përhajtë, se është pa kom pa durë. Unë halet e mija, njës me jom, nuk i kam thanë kur. Se nuk do është atë pjesë me asë me e përdera, se të njërës viktimizime njën e tjetra. Nuk e kam thanë kur. Po ma mirë është që, thohet o shoku, po, të t'i dhërohet diku i kjo shmim, edhe jam i qetë. Luj me shpirë të vlo. Po janë fund të varë i lashtë. Ska unë të betohem kur kanë ndodhë së gjona, si kanë ndodhë marë, nuk kam nejtë vetë të përshet e njerë si më kanë përkra. Edhe kam këtë tipin që nuk dërzohem, më shumë vjenë fëtike mund dërzohem, nuk së mund të se mund të thërën ke hikë për i ke gjithë justifikime me hikë. Se të kisha lëndë, të kisha hikë. Së të rëtë të të shohë gjithë ditën, të të gjenërë u gjithë ditën. Oh, të të thamë sinqerisht, dhe kam marë shumë qetë. Se e disëm, për i presë gjithë, a këtën. Se ti va dhe që. E ba zoti mija. Se dis në shes, me sërës, me shes, nuk se se dhe si ka më si ime. Po da vi nese këtu, a bërë. Nese këtu i ketë gjitha, bërë me zefe, me nonën, tate, me nusën, me djalin. Gjithë i kështu me atë Florentinin e. Duhet në një tre dhe një dhe atjerë burë, të hedhin në i votë, së varë si bëhet ndyshe. Ndyshe këtu i kepë. Këtu ishën edhe ato të mërgimit një donës. Kër ishte puna këtë ndyshe. Gjuhën ato bam, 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 apo vingë të vëzë. Vjetë e dishim e që e mërë të mërgimit. Po ndyshe ishën dhe më thënë zërën dhe i herë votat? Sa punë kjo ore, sa punë bajnë. Do të shohë se shkon deri në fund tonë. Qetësohem një a dy ditë. Mas të marrë vendime, gjak nxehtë, se kur marrë vendime, gjak nxehtë nga boj për herë. E kam i të keshë se po mora vendim nuk thaj e morë. Bashkë me hangër dresh i krejtë. Qetësohem e në. Ma e me në katra ka për pas sukses. Se do ketë regullat, do ketë robë të hajri. Ase dhe dalin dhe hikin. Zdalin se dhe jetë me kontratë. Me, me. Zdel do të më lese me kontratë, vetë ha gjobën 5.000 euro, shok. Po s'pate në i halë, në i shënë të tësore, ha gjobën në më robë shpije. Me të adhonë trunë i ti, po dalin, ha gjobën direkt 5.000. E këna pas në dyshme të kontratë, plak. 4-5 faqë. Serioze. Nuk e di do ketë ofendime, s'do ketë të shiku dygjon, po u futu në tipa si le djonë mu qaraku, nuk e di unë. Por që me elon vetë, nuk kam o lale, a kupta, me i këti, i ka unë. Se s'po më rrjet mo, a kupta. Si që ka një këtu. Po se dita që a do vlej mo kjo punat preferumit, a do me majtë shmimin, a do me dalj, pëse. Ka për të hesh. Të preferumin farë, thë?